për 20 milion euro. Kjo është arsyeja dhe dyshohet sepse Nair Murseli organizoi vrasjen e Liridonës. Opinioni shqiptar vazhdon të jetë ende i tronditur nga vrasja e Liridona Ademaj, burri i saj Nair Murseli dyshohet se qëndron prapa kësaj vrasje para fëmijëve të tij në mbrëmjen e së mërkurës ai e ka ekzekutuar bashkëshorten duke punësuar dikë tjetër. Murseli dyshohet se në bashkëpunim me dy persona të tjerë kanë organizuar vrasjen e bashkëshortes së tij, nënën e dy fëmijëve. Sipas medjave, Murseli ka pranuar para organeve të drejtësisë organizimin e vrasjes së Liridona Ademaj, për cila ishte arsyeja që nxitja të drejtë kësaj vepre kriminale dhe monstruose. Burime bëjnë të ditur se Nair Murseli para disa kohësh ka paguar sigurimin e jetës Liridona Ademaj në një kompani të fuqishme suedeze. Sigurimi jetësor ndër të tjera garantonte që në rast të ndonjë fatkeqësi apo tragjedie jetësore, sigurimi do të mbulonte shpenzimet deri në 20 milion euro. Nair Murseli, duke qenë në dieni të kësaj shume, paguan dhe sigurisht mendon që do të përfitojë më tepër. Murseli ende s'ka treguar para organeve të drejtësisë arsyen e vërtetë dhe atë kryesore për të bërë këtë krim, por një nga pistat më të besueshme mund të jetë kjo, bazuar në burime të përafërta. Policia e Kosovës njoftoi se ka sekuestruar armën me të cilën është qelluar Ademaj me 19 fyshek të tjerë, të cilat kanë qenë në bagazhin e makinës nga autori i cili ka kryer vrasjen.